Gol del numero 1 Erblina Bici. Volejbolisti kuqezia Erblina Bici është në prag të një tjetër trofeu pasi skuadra e saj do të diskutojë finalen e Kupës së Italisë të ditën pasdite. Në fakt Bici ka udhëhequr ekipin e saj drejt një gjysmë të parë mbreslënëse të sezonit duke i fituar të 15 ndeshjet në kampionat duke spikatur me paraqitjen e saj, por ajo ja aty bën këtë paraqitje lojës së mirë të skuadrës. Pavarësisht se objektivi ka qenë tillë që në fillim nuk është e thjeshtë të arrish këto rezultate dhe të mbash të njëjtin ritëm për një kohë të gjatë. Përveç punës dhe përkushtimit në stërvitje, një pikë fort e ekipit tonë është edhe grupi. Gjithsesi mund të themi që jemi akoma në gjysmën e rrugës, pjesa më e bukur na e kemi tani dhe shpresoj ta mbyllim duke realizuar objektivat që kemi. Të djelen, skuadra e saj Roma do diskutoj Kupën Italisë për Serina 2 dhe kapitene e komtare e skuqezit e femre po synon një tjetër trofe. Në Itali njerëzit janë supersticios, mua më pëlqen të mendoj pozitivisht. Duke menduar rrugëtimin që kemi kryer deri më tani, mendoj se mundësit janë të larta për të fituar kupën. Gjithsesi, preferoj t'ja lej përgjigjen fushës. Së fundi, Bici u shpall nga Federata Shqiptare e Volejbollit si ambasador e këtij sporti në arenën ndërkombëtare për kontributin e jashtëzakonshëm që ajo ka dhënë për volejbollin shqiptar. Sotto di Bianchini, la Roma è in finale di Coppa Italia.